një rënje tjetër prej 9% e lirës së Turqisë këtë muaj dhe rreziku për borxhin publik që është pranë niveleve të krizës ekonomike dhe financiare globale të vitit 2008 kanë nxitur shqetësimet e investitorëve se një krizë e re mund të lindë në vend. Nëse qeveria e presidentit Erdogan mund të shmangë trazirat e tregut, kjo do të ketë implikime të mëdha për perspektivat e tij për zgjedhje dhe për një kthim të mundshëm të investimeve të huaja nëse ai humbet. Rënja e fundit e lirës me 20% këtë vit, kombinuar me rritjen e çmimeve globale të energjisë dhe ushqimeve, do të thotë se inflacioni tashti është në nivelin 70% dhe po rritet më tej, ndërsa masat emergjente të miratura nga Ankaraja në kulmin e krizave të vitit të kaluar do të vërtetohen nga tregu. Autoritetet arritën të shmangin një shpërthim të plot në dhjetor, duke shitur rezerva valutore dhe krijuar llogari të veçanta bankare që mbrojnë kursimtarët dhe korporatat nga rënja e madhe e lirës në një përpjekje për të dekurajuar grumbullimin e dollarëve amerikan, eurove ose arit. Qeveria Erdogan thot se pasojat e luftës në Ukrainë kanë vërnuar përpjekjet për të balancuar llogarinë rrjedhëse me një kombinim të kredisë, eksporteve dhe investimeve të synuara. Banka Qendrore thot se inflacioni do të frenohet deri në fund të vitit, megjithatë çmimet e larta të energjisë dhe ushqimeve, së bashku me rënjen e lirës dhe rritjen e kredisë së brendshme prej 50%, po e çojnë inflacionin drejt shifrave tre shifrore. E ndërkohë të njëjtën Banka Qendrore i la të paprekura normat e saj bazë të interesit në 14%. Ekziston gjithashtu shqetësime për marrëdhëniet e vështira të Turqisë me Perëndimin, pasi Erdogan tha se do të vër veto ndaj kërkesave të Finlandës dhe Suedisë për të bashkuar me NATO-n, duke i akuzuar ata se strehojnë njerëz të lidhur me separatistët e jashtëligjshëm kurd.